Nëse mund të konsiderohet lajmi mirë, vijimi I procesit të vaksinimit nuk ndodhe njëjta gjë me infektimet. Shefja shërbimit epidemiologjik Dhurata Hysa thotë se ka një rritje me 10% të rasteve pozitive. Kjo është shoqëruar me shtim të testimeve, ku në ditë kryhen 200 teste të shpejta. Situata epidemiologjike vazhdon të jetë dinamike, përsëri me një numër të lartë të infektuarve. Por që grupet epidemiologjike po kanë rritur ndjeshëm testimin, mund them ka testimet më të larta po kryhen edhe në këtë periudhë. Numri I të testuarve është I lartë, ka shkuar edhe mbi 200 raste në ditë të cilat janë testuar. Sa I përket përqindjes, mund them 33%. Nëse do e krahasoja edhe me muajin shkurt, ka një rritje 10% të numrit të infektuarve. Covid prej kohësh është në komunitet, ndaj edhe vatrat janë kudo, në institucione, familje e të tjerë. Janë vatra institucionale, janë vatra familjare, por që testohen në mënyrë të ndjeshme. Këshilla që unë do të jepja është të vazhdojnë të zbatojnë protokollin. Specialistët vijojnë të evidentojnë raste e papërgjegjshmërie, kur qytetarë të infektuar nuk izolohen, pavarësisht punës së institucioneve. Ajo vazhdon të mbetet një problem shqetësues, pavarësisht se institucionet vërtet që po bëjnë një punë shumë të madhe, I inspektoriati, institucioni I policisë, bashkia dhe sigurisht edhe drejtuesit e institucione janë tepër të angazhuar me qëllim që këto raste të mund të ruajnë kur të tjerat. Por që një problematikë e tillë ka qenë mbetet. Një ditë më parë në Shkoder rezultuan 46 raste pozitive me COVID, ndërsa në total janë 1.325 qytetarë aktiv me virusin COVID-19.